Me përfundimin e Big Brother VIP Albania, të gjithë banorët kanë bërë dalet e tyre të para televizive dhe intervistat e ndryshme ku kanë folun bëj eksperiencen e tyre në format e për të ndarë qëndrimit e tyre në bisituatat dhe dinamikat e caktuara të kryuara. Në ndërto ka qënë dhe Ilje Shachiri fitu e si të matë për 100.000 eurosh, i cili ka komentuar selet e Donald Veshaj pas përfundimit të garas. Si pas ti, aktori humor ka qënë mëndryshe gjatë rukutimit e ti në shtëpi, duke zbëluar se i kishtë thënë që e meriton të fitoren kam par një Donald kretë ndryshë nga e i që prisja, nga e i që lash në finale, më vjen keqë e përjetoj kështu. Donaldin e s'kenë më thasa e ndjente që o isha unë fituesi dhe e meritoja, Mendova se e kishtë më të vërtet, është prejura i. Kjo nuk është herë parë që balerini ka folën bi që e Donaldit, rikujtojmë se gjatë një intervjise së fundmi, mi diri tha se beson të që a i do të kishtë fituar nëse do të kishtë në bjullur marrë dhe në jetime, pasi si pasi, kjo gjë i humbi në nga publiku.